Këtë të djelë, emisioni Porta sjell rrëfimet e të verbërve në Kosovë, sfidat me të cilat përballen në shoqërinë tonë. Miku i ka thonë, po m'vje keq, po nëna jote e ka hubë synin. Është e para qasja në transport, se një përse një verbër nuk mundet, nuk e ka infrastrukturën. Njerë dhe ti nga paragjekujnë, të dhe këta nuk mund me bo kur gjahë mundit, na jem të gaqë me punu, veç do të më na jetë në rastëm. Kemi një jetë mjaftë vështirë. E kemi marrë iniciativën që bashkë me vullnetarë me fillu me audin që zu librat e fakultetit juridik. Nuk kanë qenë të gaqëm, mu a kriju mundësien me përnu atë. Ju kisha thonë institucioneve, edhe ne dje ishim si ju. Të pështirë, mës me njoftë, të mi e stanë mës me apoftyrën. Porta do tjetë e hapër gjithmonë për ju, e djelë 18:20.